Për muzikën që përdorin, lokalet e natës duhet të paguajnë. Është ky një detyrim që rrjedhon nga ligji për mbrojtjen e të drejtës së autorit dhe pronësisë intelektuale në Shqipëri, për çka inspektorët e kësaj zyre në vendin ton, gjatë inspektimit të 6 subjekteve, lokale nate, mbrëmjen e së premtes, kanë gjobitur njërin prej tyre. Për subjektin Flares, inspektorët morën masën administrative e gjob me 100.000 lekë të rinj. Sipas inspektorëve të ZSHDA-s, ky lokal nate nuk kishte asnjë leje e autorizim për muzikën që përcillte, edhe pse ishte informuar disa herë me proces verbale të përkatëse, nuk kishte përmbushur detyrimet që ligji parasheh. Ndërkaq për 5 subjekte të tjera në zonën e ish bllokut, të gjitha lokale nate në kryeqytet, ku inspektorët e zyrës shqiptare për mbrojtjen e të drejtave të autorit kanë kryer inspektime, administratorëve të tyre u është lënë një afat 5 ditor për përmbushjen e detyrimeve ligjore, pajisje me leje apo autorizim për muzikën që përcjellin. Thënë ndryshe, u duhet të paguajnë që ta përdorin këtë muzikë, siç ndodh në çdo vend të botës. Një detyrim që përcaktohet qartë edhe në ligjin shqiptar për mbrojtjen e pronësisë intelektuale. Sipas drejtuesit të zyrës shqiptare për mbrojtjen e të drejtave të autorit, zotit Evjen Dako, ky aksion sapo ka nisur dhe do të përvijohet me intensitet prej inspektorëve të këtij institucioni në varësi të Ministrisë së Kulturës, dhe çdo subjekt duhet i nënshtrohet ligjit për të paguar detyrimet për të drejtat e autorit. Në nisje të kësaj jave, 2 radio në Tiranë u gjobitën me 100.000 lekë të rinj, pasi nuk paguanin detyrimet për muzikën që transmetonin.